Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi sërish me lëndën teknologji me TIK për klasën e 8, me mua mësimdhënësin e lëndës Agron Gashi. Njësia e sot me mësimore është përdorimi i pajisjeve teknologjike. Si rezultatet nxënës të kësaj njësie mësimore janë nxënësi një pajisjet teknologjike në mësimdhënje, dallon pajisjet kompjuterike nga programet aplikative. Fillimisht ne po shohim disa nga pajisjet teknologjike që përdoren në shtëpitë tona për një mësim sa më efektiv. Do thotë i kemi disa pajisje për përdorim teknologjik. Fillimisht kemi modemin dhe routerin, pastaj smartphone, kompjuteri personal ose PC, laptop, printer, drive pad ose tableti grafik, pastaj skaneri, altoparlandet ose dëgjuesit ose smalluesit, mikrofoni si dhe kamera digitale kompjuterike. Fillimisht ne për të qasur në kompjuter dhe pajisjet tonë duhet të kemi të instaluar internetin në pajisjet tona. Fillimisht duhet ta kemi një modem, i cili është një pajisje që shërben për të lidhur me internetin. Dhe thëtë kontakti i parë nga kablo ose nga provideri shpërndarësi i internetit në shtëpinë tonë është pajisja e modemit. Pastaj modemi lidhet me shpërndarësin ose routerin i cili na shpërndan vjetin edhe në pajisje tjera që janë pajisje mobile, si që janë telefonat, smartphonat, dhe thëtë pajisje tablet ose laptopet ose pajisje tjera që janë pajisje levize. Smartphone-et, që tani kanë përdorim të gjërë, për mësimdhënëse janë shumë të përshtatshëm dhe i shpejtë. Do të thotë, janë në procesin e mësimdhënjes dhe mësimdhënjes janë shumë të përshtatshëm. Këto pajisje, do të thotë, suportojnë ose pranojnë audio dhe video, do të thotë, me zë dhe pamje. Për brenda mund të gjejmë shumë aplikacione edukimi, në qofë nga platforma e iOS ose Android, gjejmë shumë aplikacione për lëndët tona mësimore, është i qasëshëm në burime gjdo konë, do të të përparësi e këti kësaj pajisje, është se mund të qasëm edhe nga hapsirat e ndryshme, nga vetura, nga pjesët e ndryshme, ku mund të gjejmë edhe teachers on demand, që do të të mësime si pas kërkesës son që dëshirojmë në lëndë të caktuara. PC dhe laptop kanë performancat e njëjta, do të thotë për nga përdorimi janë të njëjtë, vetëm se laptopet janë televizion, do më thonë mobil, mund t'i marim me vete, ndërsa PC ose personal computer janë kompjuter të shtëpis që vendosën që janë statik. Atëherë, pikat kyqe të përdorimit të këtyre pajisjeve janë për të lexuar libra elektronik, për të mësuar online me platformat që kemi mësuar më herët, për të komunikuar, të organizojmë aktivitetet tona, si dhe të kryejmë trajnime të ndryshme përmes këtyre pajisjeve. Po flasim për pjesën e edukimit. Neve në edukim na duhen dhe printerët, të cilat janë në pajisje hardverike, dhe thot pajisje të forta të kompjuterit, përgjegjë se përmarin e të dhenave kompjuterike dhe gjenerimin e asaj kopje në letër. Dhe thot, kompjuteri mundëson që dhëna digitale që i kemi në kompjuterin ton, ti shëndrojmë në dhëna fizike ose ti shtypim në letër. Si përdorim janë kopjet fizike dhe detyrave që i kryjmë në shtëpi tona, dhe thot në kompjuter, pastaj i shtypim dhe i bëjmë kopje fizike në letër, mund të krijojmë kreativitetet dhe ndryshme përmes kompjuterit i shtypim në letër, t'i dorëzojmë si detyra, si dhe të krijojmë pjesë 3D ose 3-dimensionale me printeret 3D të shtypim gjërat e ndryshme për projekte në lëndë të caktuara. Pastaj e kemi drive pad ose tableti grafik, ku është një pajisje ose program i lehtë për të përdorë dhe program vizatimor, i cili është një pjesë e
produkteve të programeve të imazhit, fotografisë dhe grafikës. Ne po e shohim këtu imazhin, që është një GIF, një fotografi lëvizëse. Ky program përdoret në mësimdhënie për të shkruar, vizatuar, të kalkuluar apo çdo veprim tjetër si në një fletë në jetën reale. Do të thotë këtu është tableti grafik ose drawpad, ku ne çfarëdo që shkruajmë apo vizatojmë apo çfarë veprimi dëshirojmë ta kryjmë në këtë pjesë e shfaqet në mënyrë digitale në pajisjet tona digitale kompjuterike. Si pajisje tjetër që na shërben neve në edukim, si pajisje teknologjike është edhe skaneri. Ai është si sytë e një kompjuteri, ai mundson kompjuterit ose personal computer të konvertoj një vizatim apo fotografi në një informacion të tillë që aplikimet grafike përdorin për të shfaqur në ekran, një imazh ose për të printuar atë. Kjo pajisje përdoret në mësimdhënie për të printuar detyrat fotografike, formatet digitale e tjerë. Atëherë, nëse ne kemi një imazh, do të thotë të shkruar në letër, ne mund ta vendosim në kompjuter si format digital përmes skanerit si pajisje teknologjike. Altoparlantët janë pajisje hardverike, do thotë pajisje të forta të kompjuterit ose zmadhuesit, ndryshe i quajmë, të lidhura me kartelen e zërit, që është një pajisje hyrëse dalëse e kompjuterit, që shpërndaj tinguj të gjeneruar nga kompjuteri. Do thotë kjo pajisje detyrë kryesore saj është të shpërndaj tinguj, do thotë zëra nga kartela e zërit, nga pajisja kartelës së zërit në pjesët e jashme të hapsirave tona. Pastaj e kemi si pajisje dhe mikrofoni, i cili përdoret për dërgimin e zërit ose tonit. Është një pajisje, do thotë hyrëse, që e merr tingullin ton dhe e dërgon në një vend të caktuar. Përdorimi kryesor i mikrofonit është në videokonferenca, prezentime e të tjera. E kemi si pajisje edhe kamerën ose web kamerën, që prej paraqitjes së saj në treg, komunikimi përmes kompjuterit është bërë shumë interaktiv dhe i përhapur. Kamera gjen përdorim në videokonferenca, në projekte të ndryshme, në prezentime, në trajnime të ndryshme e kështu me radhë. Atëherë për detyrë shtëpie, ju krijoni një projekt me programin PowerPoint me pajisjet teknologjike, me pajisjet që shpjeguam, dhe të njëjtin ndërgoni të mësimdhënësi juaj i teknologjisë përmes postës elektronike ose email adresës. Literaturën për këtë njësim simore e gjeni në linkun në vazhdim, ku keni informacione rrëth pajisjeve teknologjike dhe për detyrat e juaja të shtëpis për projektin e radhës. Duke shpresuar që kuptuat njësinë e sotme, miru pafshim, dashur nxënës.